Mirë, në fakt, nuk ka ndodhur, është kjo që thoni ju, megjithatë e shëmtuar është që në vend që deputetët demokratë të përballen me ata të mazhorancës të luftojnë mes njëri tjetrit. Po sigurisht, kjo është pjesa që të lëmë, dhe kjo është pjesa që përdoret. Tani nesër përsëri tentohet një skenë të tillë të reformës zgjedhore. Mazhoranca i hedh benzinë zjarrit, duke ditur që është një mënyrë për të rikthyer konfliktin e shmangur tash sa muaj, sepse opozita duke qenë në përballje me qeverinë nuk është marrur me fraksione ose me ndarjet brenda saj. Por fokusi i saj ka qenë kryeministri dhe qeveria. Tani është një mënyrë për ta rikthyer këtë fraksion, këtë pjesë dhe për ta kthyer debatin nërmjet opozitës në qendër të diskurit publik. Dhe kjo është një truk politik. Zoti Gjekmarka, ju keni patur një mbledhje të grupit parlamentar. Sot me në qendër bashkimin Berisha Bardhi, të tash të quajtur kështu të paktën. A mund të na sqaroni ose të na tregoni çfarë ka ndodhur më shumë në atë mbledhje? Sepse ka patur shumë debate edhe nga raportimet e gazetarëve, me sa kam ditur. Mendoj që ka qenë një mbledhje normale, një mbledhje rutinë. Në mbledhje ka debat, debati ka dialektikën e vet. Edhe është normale që njëri të mendojë ndryshe dhe tjetri më ndryshe. Për mua është krejt normale që të shfasin dhe mendime të kundërta. Nuk shoh këtu asnjë gjë të keqe, asnjë gjë për sensacion dhe për skup mediatik. Mirë, ju thoni se të funksionuarit si një grup i gatshëm duhet të ketë një limit. Për çfarë limiti e keni fjalën? Dhe kush është ky grup i gatshëm? Për cilin keni folur sot në mbledhje? Trupa e deputetëve, sepse unë mendoj që muajt po kalojnë dhe ne po shkojmë drejt një skadence, që është skadenca zgjedhore. E përsërita edhe në mbledhje, po them edhe këtu që protesta ka patur dobinë e saj. Brenda PD-s, jashtë PD-s, në raport me shoqërinë. Edhe është shumë patetike dhe pandershme për hir deklarata politike ti kërkosh një parti ose një grupi një vetflim të vazhdueshëm. Ndërkohë kur e sheh që tjetri luan nga pozita e arrogancës dhe konvenon që opozita mos jetë në foltore, mos flas, mos denoncoj. Dhe ajo çka unë propozova, sigurisht unë i bindem logjikës së grupit, është që të diversifikojmë protestën dhe fuqia e protestës e kthejmë në fuqia e fjalës për temat që ne nuk po na lejohet t'i kemi. Komisionet hetimore, 8 prej tyre që kemi kërkuar dhe çështjet e tjera ti shndrojmë ato në pjesë të fortë të debatit publik, në pjesë të fortë të debatit parlamentar, mediatik, dhe të përpiqemi që të vendosim urat e komunikimit me shoqërinë